Vaksina Omikron BA4 dhe BA5 ndodhën në çdo qendër shëndetësore në Shkodër, sipas krye vaksinatorit Arben Xhabia, aplikimi i tyre mund të bëhet në të njëjtën ditë me vaksinën e gripit. Vaksina ka, mund të aplikohet vaksina gripit në njërën dorë dhe në dorën tjetër mund të aplikohet vaksina e Covidit. Kjo vaksin, të si bëhet këtë vit, mund tjetë edhe doza 5 për disa persona, por do të konsiderohet si një dozë shtes në mbrojtje ndaj Covidit. Kjo është Omikron BA4, BA5, e cila përfshin të gjithë shtamet që janë në qarkullim dhe të mbron nga ato viruset që janë në qarkullim, konsiderohet si një dozë shtes. Dhe më thanë, vit mas vitit, gjithë personat që janë në risk, që kanë smundje kronike ose imunitet të komprometuar, duhet bëjnë nga një dozë. Ka persona, tash unë nuk mund të them që janë të shumë të ato persona që kërkojnë vaksinimin, ka disa persona dhe që kanë shprehur dëshirën të aplikojnë. Unë i rekomandoj, gjithmonë duke u bazu në udhëzimet e specialistëve të Institutit Shëndet Publik dhe të trajnimeve që ne bëjmë çdo ditë, që çdo person që ka smundje kronike, që ka imunitet kompromentum, duhet vaksinohet dhe me një dozë shtesë ndaj COVID-19. Kjo vaksinë është Omikron BA4, BA5, që të mbron nga shtamet që janë në qarkullim. Interesi për vaksinën e Covid nuk është i lartë, por bluzat e bardha e quajnë të nevojshme aplikimin e një tjetër doze shtesë, veçanërisht për personat të cilët kanë sëmundje kronike. Sipas specialistëve, për disa kjo është doza e 5, por që tashmë vaksina Covid është kthyer në vaksinë të përvishme, që duhet të kryhet nga personat që konsiderohen faktor risku.